Myftinia Shkodër ka zhvilluar ceremoninë e promovimit të librit me titull Me Pejgamberin të autorit Edhem Sherkawi, përkthyer në Shqip nga teologu Lavdrim Hamja. Myftiu i Shkodrës Imam Muhammed Sytari vlerëson botimin e këtij libri për vlerat dhe mesazhet që ai mbart, duke nxjerr mësime për të rinjt. Do të keni mundësinë me lexuar rreth 30 eca ese, të cilat bazohen në hadithe të pejgamberit alayhi salatu wasalam, e prej të cilëve autori Sherkawi nxjerr mësime shumë të holla edhe shumë të dobishme për të sotmen dhe të ardhmen, sidomos të rinisë, sepse ai i drejtohet rinisë në veçanti edhe i drejtohet mendjes së ummetit islam. Fatmirësisht, së bashku me teologun Halluni, e kemi marrë këtë libër edhe e kemi e qymtu së bashku me përkthyesin. Shpesh herë kemi pas debate për shumë çështje, debate konstruktive, edhe falë të cilëve libri ka dalë në këtë formë që e kemi sot për para durve. Ndërkohë, përkthyesi, njëkohësh teologu Lavdrim Hamja, tregon veçantitë e këtij libri. Unë jam i bindur dhe siç kanë thënë njerëzit e dijes të këtij ummeti, se nëse arrim ta paraqesim siç duhet dhe në mënyrë të saktë të pashtrembruar jetën e pejgamberit alayhis salam, jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra dhe moral, nuk ka asnjë dyshim se njerëzit do ta nderojnë, respektojnë dhe do ta pasojnë këtë profet të madh, vulën e profetësisë, për të cilin Allah i madhruar thët në Koranin famlar, po me arsena ke illa rahmeten lil alemin, dhe nuk të kemi dërguar përveç se mëshirë për mbarë botet. Sigurisht në mesin e ti, pa në mesin e shokve të ti, ata e përshkruan me fjallë e vargjit të bukara e plot lavde, sepse shikonin nga afër dhe përjetonin mirësi dhe mëshirën që Allah i kishtë dhuruar profetit ton, sallallahu alaihi wasallam, për t'u ulhequr, për t'u ulëzuar, dhe për të nxjerrë nga rrësirat në dritë njerëzit dhe mbar botën. Në promovimin e këtij libri morën pjesë besimtarë të shumtë.